Komunikimin e javës në mediat sociale ja kushtoi marrëveshjes politike. Kryeministri Rama nënvizoi dallimin si pastimes qeverisë teknike dhe ministrave teknik në një qeveri politike, duke theksuar se janë ulur shanset për kontestim të zgjedhjeve. Qeveria me një urdhër administrativ të nxjerrë prej meje në datën 12 maj, ishte angazhuar të mos shpenzonte më asnjë para publike të paparashikuar dhe të mos bënde më asnjë procedurë të re të asnjë lloji deri në 18 qershor. Ashtu siç është po kaq e vërtet se ministrat e rinj teknik, të cilët do të përzgjidhen me konsensus, po natyrisht propozuar nga opozita, do të jenë në detyrë si kujdestar të etikës zgjedhore, që do të garantojnë mos përdorimin e administratës në zgjedhje dhe ndalimin e çdo lloj forme presioni mbi punonjësit e shtetit për të marrë votën. E njëjta gjë dhe për drejtorët e agjencive të mëdha. Sipas gjitha gjasave, në 25 qershor do të kemi zgjedhjet lehtësuara si kur asnjëherë nga pesha e makinerisë shtetërore dhe në përfundim tyre askush nuk mund të fillojë avazin e vjetër të kontestimit tradicional të rezultatit duke u ankuar për rolin e shtetit. Marrëveshja sipas kryeministrit Rama përcakton një dialog të qëndrueshëm qeveri-opozit për çështjet e interesit kombëtar. S'ka më nevojë që përpara sa të flasim, përplasemi shqip sy-m-sy, ta bëjmë të në anglisht, siç ka ndodhur 27 vjet në rast konfliktesh e mosdakordësisht të rënda politike. Periodikisht kryetari i qeverisë dhe kryetari i opozitës dalin nga zgjedhjet e 25 qershorit, të takohen për të diskutuar për ecurinë e integrimit evropian, për çështje të interesit kombëtar që duhen adresuar nga politika jonë e jashtme, për mirë koordinimin me faktorin politik shqiptar në rajon, në mbrojtje të interesave të shqiptarëve kudo ku ata jetojnë, si dhe për punën e përbashkët që të përfshijmë diasporën në jetën politike dhe ekonomike të vendit. Një përgjigje kryeministri e kishte për diskutimet mbi mundësinë e koalicioneve. Mos hapja e lojës koalicioneve s'ka asnjë lidhje me në i pakt bashkëqeverisi. E kam thënë qysh në fillim, kompromis me kushtetutën, ligjin dhe drejtën e popullit për të zgjedhur në ditën që ja jep kushtetuta e ligjit këtë drejtë, unë nuk bëj. Në mungesë të koalicionit, Rama u kërkoi qytetarëve votën për Partinë Socialiste. Na duhen të paktën 71 mandate për të vazhduar përpara duke i mbajtur ne timonin e reformave shtetëbërëse në rrugën e re që kemi nisur për Shqipërinë, ku me të njëjtën forcë të papërballueshme siç e pat që luftuam dhe fituam për vetingun, do të luftojmë e fitojmë për të çuar ekonominë e punësimit në nivele të panjohura më parë.